Enciklopedia Shqiptare e konsideruar si një nga projektet më të rëndësishme të Akademisë së Shkencave do të jetë më afatgjata për të realizuar. Kjo punë përbashkët me Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut ka mbledhur më shumë se 120 studiues të fushave të ndryshme që nga historia, letërsia, arsimi, mjekësia, si dhe për të njohur me sistemet politike dhe personazhet kyçe të periudhave të ndryshme. Gjithçka që përfaqëson do të jetë pranishme në Enciklopedinë Shqiptare, e cila është amza e trashëgimisë së botës sonë. Është në rrugë të jashtëzakonshme, dhe më thonë pozitive që kjo të finalizohet ashtu si që duhet. Në fazën e parë punohet për fjalësin e njësuar ose tërsin enciklopedike që propozohet si fjalë kyçe në sektor të caktuar e cila është drejt përfundimit. Po kalohet prej fjalorëve enciklopedik të Shqipërisë dhe të Kosovës në një tipologji tjetër botimi. Po llogarisim që dikun në muajin shtator ta bëjmë përfundimtare listën e fjalësit për kashet zërave. Për studiuesit, kjo do t'jete para enciklopedi shqiptare e kësaj përmase e cila do të prezentoj botën shqiptare të çdo vlere. Parashikimet janë që enciklopedia shqiptare të përfundoj pas 4 vitesh e do t'jetë në 10 vellime dhe me 10.000 artikuj. Nga buxheti i këtij viti prej 60 milion lekësh të akademisë i vënë në dispozicion për fjalorin e gjuhës shqipe. Rishikimin e historisë dhe enciklopedin, kjo e fundit do të marri më shumë si gjysmën.